أستغفر الله. أمانيتي رسول الله صلى الله عليه وسلم كيلان فون تيت ستي دي ساتشاست دو مومنت بارا ستيايب شبيرتين الله عز وجل انغريتي كيشتين تي بويار دي ثا الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم نمازي نمازي نو ينيرس نمازي إذا أتي كيني نبرون نيوي نمازي يو روبرت الله أش ليذيا يتم الزوت جل جلاله سجديا është vendi më i afër ku ti je në Allahun subhanahu wa ta'ala. O ju robërt Allahut, a nuk na merr malli për Allahun xhelle xhelalu? A nuk dëshirojmë që të bëjmë në ruku dhe themi subhan rabbi el azim, i lartësuar qoftë Zoti i madh, i madh në pushtetin e tij, i madh në qenien e tij, i lart mbi arshin e tij xhelle xhelalu? A nuk na merr malli që të bëjmë në sejdë dhe të themi subhan rabbi el a'la, i lartësuar qoftë Zoti i lart xhelle xhelalu? Pasaj të lutemi me lutje tona për të mirat e dunjas dhe të ahiretit. O ju robërt Allahut, a nuk na merr malli për xhamiat e Allahut azza wa jall, aty ku është drita me të cilën ne e ndriçojmë jetën tonë. As-sala, as-sala, namazi, namazi, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe atë ditë, o ju robërt Allahut, ditën e hanë para se të jep emanetin Allahut azza wa jall, u mundu disa herë që të delë në namazin e sabahut të falet me muslimanët, mirë për nuk kishte mundësi alaihi salatu wasallam se e kishte lodhë së mundja. Pastaj u tha sahabëve radhiyallahu anhu, muru Ebu Bekr ju salli bin nas, urdhërojeni Ebu Bekrin që të va falë namazin e sabahut. Dhe vetëm se e hapi perden alaihi salatu wasallam dhe i pa muslimanët të rështuar në safë dhe filloj të busqeshen. Thot Enesi radhiyallahu anhu u sprovua me busqeshen e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Po vallahi busqeshi se u gëzu Rasulullah alaihi salatu wasallam, se përderi sa ki umet e ruan këtë emanet të Allahut azza wa jall, vallahi do të jemi në mbrojtjen e Allahut subhanahu wa ta'ala.